Fëmiu edukohet 20 vite pa lind. Si edukohet 20 vite pa lind? Çfarë none i ke përzgjedh, qashtu ka me t'u bo edhe fëmiu. Të rrallë tash me dalë ajo fjala urtë që thujnë prej Skenderit beteri. E rralla, shumë e rrallë. Për këtë na duhemi të edukojmë vajza që kur të shkon, kur ta krijon një familje, e kemi çu një pjesë të kulturës tonë, të edukatës tonë, të ndërtimit tonë që e kemi bo për 20-30 vite, që ajo familje me u lumturu dhe sa t'i jep ymër Zoti asoj familje me bo dua për nonën, për babën e kësaj, që me lind djem dhe vajza ajo dhe me qenë krenare që e kanë një nonë edukatore. Na duhemi me formu, me prodhu edukator dhe edukatore të familjes tonë.